Por mirë se erdhe. Mirë dita dhe mirë se u gjej. Urime dita e Republikës, dita e pavarësisë. Faleminderit shumë, urime edhe juve. Jo rastësisht lëshova edhe këto videot e Partisë Demokratike të Kosovës që sot kanë qarkulluar në për rrjetet sociale. Historia nuk mund të ndryshohet. Historia shkruhet vetëm një herë. Dhe mund të ketë përpjekje të kohë paskohshme nga personazhe të ndryshme që të anashkalojnë disa pjesë, të anashkalojnë disa aktër. Mirë po, historia i reziston kohës, faktet i reziston kohës. Dhe unë e di që në të ardhmen, kur mos të kemi më animozitetet të tepruara me njëri tjetrin, ne do të mund të gjykojmë drejt. Për volin, këtë histori? Fakt, historia jonë po mundohet të rishkruhet dhe të ndryshohet në shumë fronte. Nuk do tjetë një betejë e lehtë, nuk do tjetë një betejë vetëm e jona, sepse duke synuar që të ndryshojnë dhe rishkruajnë historinë e Kosovës, disa po mundohen të rishkruajnë dhe ndryshojnë edhe përpjekjet shekullore, edhe ndërhyrje ndërkombëtare e kështu me radhë. Mirë po, ajo që farë më ka lënduar sot, ka qenë, nuk mund të themë mohim, po mos përfshirja, nuk mund të festohet dita e pavarësisë pa u përmendur aktorët kryesor të përfshirë në atë ditë. Ne kemi pas presidentin Sejdiu, kryeministri Thaçi, kryetari i kuvendit, zoti Jakub Krasniqi, të cilët kanë qenë bartës të institucioneve në atë periud dhe ne duhet të mësojme të tregojmë mirë njohje. Nuk na mu duk që mungoj, nuk bëhemi, në fakt ne bëhemi vetëm më të mdhej, kur i pranojmë të tjerët, kur e njohim kontributin e njëri tjetërit. Sot do duhej të ishte një dit e cila na bashkan, sot do duhej të ishte një dit në të cilën ne reflektojmë për rrugtimin ton historik, e jo një dit e cila na ndonë, na përqon, fjalimet në kuvend sot do duhej të ishim në këtë frymë, e jo të bëhet, si të themi, të bëhet bilanci i punës së qeverisë, jo të kritikohet opozita, jo të kritikohet mediat e kështu me radhë. Ka ditë tjera kur ne mund të zhvillojmë betejat tona të vogla me njëri tjetrin, mirë po me 17 shkurt të vitit 2008, Kosova e ka fituar një betejë historike, rreth së cilës ne të gjithë duhet të jemi të bashkuar, e jo ditët si kjo të përdoren për betejat tona të vogla, të cilat do të vazhdojnë pafundësisht. Ne për atë sa të egzistojmë si shtetë, ne do të kemi zgjedhje, do të kemi rotacion demokratik, herë është një parti, herë është një parti tjetër, kemi me pas kohë mjaftë me zhvillu betejë me njëri tjetërin, mirë po, jo në ditët si kjo. Sot, ne do duhet të ishim të bashkuar, edhe t'i dërgoj mesazh qytetarëve të Kosovës për rëndësin që i japim ne kësaj dite. Ne duhet t'ja dim peshën, ne duhet t'ja dim peshën ati vendimin, nuk ka qene letë. Në fakt, për shumë ka qene dhe pa imaginueshme që kjo ëndër shekullore. Por, a ka qene e imaginueshme që në përvitorin e 14 të shpallës e pavarësisë të mos përmenin njerëzit të cilët kanë kontribuar për këtë ditë dhe të njëjtit janë në Hagë? Ne sot bashkë me kryetarin Krasniqi vizituam familjen e presidentit Thaçi, krye parlamentarit Krasniqi, krye parlamentarit Veseli, ish presidentin Sejdiu, sepse ne duhet të mësuemi të tregojmë respekt dhe mirë njohje për ata që kam pasur një rol kyç, një rol vendimtar në ato dit. Aq më tepër që sot, tre prej tyre nuk janë në Kosovë. A u përmendën këta tre prej tyre sot në këto ceremoni? Fatkeqësisht jo. Fatkeqësisht jo. Dhe kjo është përkeqardhje. Kjo është përkeqardhje. Është dashur përmendën pa tjetër?
Po si, po, kush e ka shpall pavarësinë e Kosovës? Sigurisht që është dashur, edhe kjo nuk do ta bën temat vogël, as kryeministrin, as presidentin, në fakt kjo vetëm do t'i ndëronte dhe do t'i madhështonte edhe ata vetë. Ne, si që thash, këto beteja dhe inatet e vogla, i kemi ditët të tjera të vitit, kur mund të balafaqohemi me njëri tjetrin, mirë po në ditë si kjo, ne duhet të reflektojmë maturi, duhet të reflektojmë pjekuri, dhe duhet të reflektojmë unitet. Nuk është mirë, ka qenë, është pagu një çmimi madh për lirinë dhe për pavarësinë e Kosovës. Arsim, unë isha para dy ditësh në disa vizita në fshatra Drenicës edhe e takova Basën Sheremet, i cili në shkurt të vitit 1998 i ka humbë 4 djemë. 4 djemët janë vrarë në të njëjtën ditë. Edhe, me thonë drejtën, sa u malën gjeva nga bashkëbisedimi me ta, po aqë edhe u inspirova. Me sa qetësi, me sa maturi, reflektante Baza Sheremet për zhvillimet në Kosovë. Një burë i cili Kosovës ja ka dhënë 4 djemë, am tha, mes tjerash, nod, ne zbën me u qu pesh, kemi bo shtet. Lume onë që kom pas djemë i dhënë Kosovës. Është pagu një qmimi madhë. Dhe ne duhet jemi të kujdeshëm se se e trajtojmë, se e trajtojmë këtë dit. Nuk duhet ta marim progresin si të mirë qenë. Është paguar qmimi madhë. Ende disa po paguajnë qmim. Dhe duhet jemi më të kujdeshëm, edhe më të ndjeshëm, edhe më të vëmendshëm. Si ka qenë sot kjo dit për ju? Thënë drejtën, gjithmonë emocionohem shumë kur vjen kjo ditë se më kujtohet vetja para 14 vitesh, po ky përvjetor më jep shumë emocion, sigurisht edhe për shkak të rolit që kam pasur si kryesuese e mekanizmit ndër institucional për përgatitjen e festave dhe ceremonive. Edhe të gjitha ato kujtime më ringjallën, më rikthehen. Shumë interesant, Arsim, në atëherë kemi qenë të përgatitur për shumë skenare. Kemi qenë të përgatitur që mund të kemi sabotazh nga ana e Serbisë, ndërprerje trymës, largim masiv të qytetarëve sërbë Kosovës, ndonjë inskenim, tensione. Edhe ajo që farë ka ndodhur atë ditë, në fakt, që nga më nëgjesi, deri në mbramje, ka qenë skenari më i mirë. Nuk e dija, e dini po asë aksidente, trafiku nuk ka pas në Kosovë atë ditë. Se cili ka qenë shumë i kujdeshëm, shumë i vëmendshëm, që mos me prish madhështin e asaj dite. Ka pasëroa një re kështu, hynore mbi Kosovë dhe na e dha një qetësi, një dashuri shumë të madhe për njëri tjetrin. Unë e mbaj mend, pasi kryeministri atëherë e thiri seancën e jashtëzakonshme dhe shkuam në Grand që ta mbanim konferencën për shtyp. Unë vendosa me ecë në kom nga Grandi deri tek ndërtesa e qeverisë, kisha nevojë me ndje atmosferën. Edhe më kujtohet për shembull njerëz, nëse dikush tash kel komën, pa hire, a krahu në kretu, këtheshin, val, këse cili ishte shumë i kujdeshëm, shumë i vëmendshëm, shumë i dashur, kret, u përqafo ishin me njëri tjetrin. Edhe më kujtohet, kur kam ecë, ka qenë këtu tek, ku është tash Swiss Diamond, ka qenë aty dikon panoja Bacu kry. Ndoshta a i ka qenë momenti i vetëm, kur kom qa adet, kom qajtë shumë, sepse më shkujtu qmime i madhë që është dhonë për lirinë dhe për pavarësinë e Kosovës. Dhash zoti që mos kemi ma luftë kur, se luftën asë kush nuk e dhonë. Mirë po, ne duhet të flasim, ne duhet të tregojmë a fëmive tonë, gjeneratave të reja, për çmimin e madhë që kemi paguar për lirinë. Dhe këtë çmim, si duket, po vazhdojmë endë të paguajnë disa nga eshkrerët
e Ushtrisë Lindore të Kosovës, po ashtu Bartës të institucionet Republikës e Kosovës. Ju sot keni vizituar familjen e presidentit Thaçi, kryetarit të kuvendit, po ashtu dhe Jakup Krasniqit, po ashtu i shkryetarit të kuvendit Kosovës. Si ishin familjet e tyre në këtë ditë që me gjatë është kam përshtypjen si emocione dhe për ta? Po ata janë të fort. Ata janë të fort, sigurisht, dhe edhe zonja Thaçi, edhe zonja Veseli, edhe zonja Krasniqi, kam pas fatin që me pas për bashkëshart njerës që kam bo historin. Njerës që bojnë histori, shpesh mungojnë në shtëpi. Ata kanë qenë luftë, edhe pas luftës kanë qenë të angazhuar në politikë, aktivisht. Edhe këtë proces në Hagë e shohin si vazhdimësit për pjekje vetë tyre, për të përmbyllur shtetësinë e Kosovës. Ndërkohë, besoj që regjia të ndërshoqëroj me fotografi, sepse po am disa fotografi që shfaqin edhe një emocion në familjen e presidentit, ish presidentit Thaçi, po ashtu edhe në familjet e krerëve tjerë, po kjo është vizita që keni pasur në familjen e presidentit. Po. E ndriti po duket si hashimi. E vërtet, i ngjan shumë. I ngjan shumë. Po, mirë janë, do më thonë, fatmirësisht mund të komunikojnë me telefon, ko pas kohë edhe mund të shkojnë në vizita. Mirë, po nuk është njëjtë, nuk është njëjtë. E sidomos jo në një ditë si kjo. Si ka qenë për familjen Thaçi, me që kemi në fotografi, kjo ditë? Më tregun që kanë për cilë lojmet. Sigurisht kanë djekë transmetimet televizive. E di që pas vizitës që u bëm ne, lumja me ndritin, vazhduan për në buroj që të takuhen me prindrit e presidentit, cilët janë kogja në mosh të shtyver. Edhe sigurisht atyre më shumë se kujdo ju mungan djali i tyre sot. Sigur që mungan edhe familjës Jakup Krasniqit, zote shpijis, përshkak se ju keni vizituar edhe familjën e zote Krasniqi, edhe zote Veseli. Zote Veseli ka 4 fmi, dypri tyre janë shumë dvogële ende në mosh, edhe nuk e di sa arin me kuptu, sepse ju mungan babi në shtëpi. Po, Violeta është shumë e fort, Violeta është gru shumë e fort, edhe ja delë. Këthejmë 14 vite mrapa pra kur ka filluar realisht rrugëtimi drejt parësis ka filluar shumë më të mirë po flasëm për këtë organizimin kur institucionet Republikës e Kosovës po bënë gati për të shpallë pavarësinë në Kosovës. Më kujtohet se sot kam qenë gazetar në atë ku kur Hashim Thaçi si ish kryeministër në thoshtë të neve gazetarëve që dihet data e pavarësisë por nuk ne e të regojnë të për nësi moment pakten ju e keni ditë kur ose kur e keni ditur që 17 shkurtit do tjetë... Përfundimisht, ne kemi pas një ide të përafërt se kur do të shpallej pavarësia. Ne dinim që do të ndodhte gjithsesi brenda muajit shkurt, përkatësisht në pjesën e dytë të muajit shkurt. Kur ishte momenti që ju keni kuptuar që... Do të bëtë pavarësia. Do të bëtë pavarësia me datën 17, ka qenë ditë e djelë, e mbaj mend. Ne të ditën e mërkur e kemi saktësuar përfundimisht që do tjetë dita e djelë. Pra, kemi pas shumë pak kohë, sigurisht shumë pregaditje, këshim filluar, mirë po ka qenë e mërkur, kur... Dita kërë kuptuat që të djelen, pra atë të djelë do të shpallë pavarësia. Po. Nga kush e kuptuat? Jo, e thash, e saktësuan bashkarisht. Mirë po, shpesher përdorët në diskursin ndërkombëtar gabimisht. Thuat që Kosova ka bërë shpallje të njanshme të pavarësis. Në fakt, ka qenë e koordinuar. Gjdo detaj ka qenë i koordinuar me partnerët tonë strategjik. Edhe teksti i deklaratës pavarësisë si tilë ka qenë i harmonizuar, i dakorduar.
Kush e ka shkruar në kuptimin e përmbajtjes së deklaratën e pavarësisë? Ka qenë një grup, po, nuk ka qenë një person që e ka shkruar. Mirë po, unë po ju them për shambull, ne kemi pas një këshilltar ligjor nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mik shumë i madh i Kosovës, edhe vazhdon të jetë mik i yne. Edhe unë e mbaj mend, ai pat insistuar atar me të drejt, që shpallja, ai formulimi i famshëm, ne udhëhecit e popullit ton të zgjedhur në mënyrë demokratike, dhe pëthën, akti i shpalljes nuk është bërë nga parlamenti, nga institucionet e vetë qeverisjes, si që ishin atëherë në kone unikot, por nga përfaqësuesit e zgjedhur të popullit. Edhe argumenti që na thoshte Joshua atëherë, ishte se ata e dinin që atëherë që Serbia do të adërgoj në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Sigur që dërgoj më pas. E kishin të qartë, që do të adërgoj këtë çështje në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, edhe ky formulim, në fakt, ka qenë një nga argumentet kryesore më pas. Që ka fitu Kosovën në këtë rast. Për të fituar rastin. Një nga, po ka luaj të rol qëndror që ky rast të fituat, sepse se që dini, në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, procedura është vënë në pikë pyetje, jo e drejta legjitime. Edhe ndodhej aty. Po, ky lloj formulimi atë na ka ndihmuar shumë që ta fitojmë rastin. Deri të dielën, si keni mundur? Nuk kam flajt. Nuk kam flajt. Nëse po egzageroj, kam flajt shumë pak. E kom di barën e historisë. Barën e muadhe të përgjëtsis. Sigurisht, gjdo gjë duhej bërë me diskrecion absolut. Se kështu i pyjtë se kene mundur të amboni për sotit për i bje 3-4 dit që nuk ka dit kërkush. Asë një njeriu të gjallë. Kush e ka dit? E ta shpiu të regoj, kush ka qenë personi i parë që i kom të regu asë familjës, sigurisht që nuk i kam të regu asë me gjve të afërt, asë kujt. Sepse duhet të ishim shumë të kujdeshëm. A dit, kure kemi shpallë pavarësin, se e mbani mend një dit para, në fakt dy dit para, ka pas një fluks të madhë të medjave ndërkombëtare atë botë në Kosovë. Edhe diku dy dit para, ne e thirëm një konferencë për shtyp në Grand, edhe gjitha media ndërkombëtare, CNN, BBC, i ndërprejnë transmitimet e rregullta dhe u ledhen me konferencën për shtyp të kryeministrit Thaçi, sepse me ndonin që do ta bënte njoftimin për shpalljen e pavarësisë, e në ndërkohë kryeministri atëherë njoftoi se zyra e tij, qeveria e Kosovës, do të hapë një zyre për mbrojtjen e komuniteteve edhe e patëmruar një përfaqësues nga komuniteti sërb për ta udhëhequr atë zyre dhe i ndonë buxhet. Nëse konferenca u transmitu live, mi po nuk ishte ajo qëfar presnin. Dhe presnin të zyre. Një ide të parafërt e ka pas se cili, a do të mbohet të djelen atë hënën e kështu me ratë, mirë po konfirmim zyrtuar nuk ka pasur. E ta është ditën e djelë? Jo, për asë më shku të ditë e djelë, po më ndërësa nga e Merkura. Kush tjetër e ka ditë që pavarësia e Kosovës do të shpallet me 17 shkurt të djelën? Sigurisht presidenti, se i tijo, krye ministre, krye parlamentare. Asë deputat nuk e kanë... Në bëjë manë, deputat i patëm njoftu, ju patëm thonë ditën e djelë, me qenë... Rëni ka shpi. Jo, me ardhë në... Me qenë këto, me qenë Kosovë, me ardhë Prishtinë, e pastaj... Shohem e bëjmë. Shohem e bëjmë. Po, dhe më thonë, barëcit e institucion, shumë pak njerës. Dhe më thonë, i kam të shënuar diko, po kemi qenë një grusht njerëzisht që kemi pas informacionin e sa. Cëngërës një privilegjë që ju e keni pas në atë kohë që ta deni dhe të mbani fshirë për 4-5 dit? E vërtet privilegjë, po edhe barë, edhe përgjëtësi shumë e modhe. E të ditën e djelë,
Se ajo konferenca për shtyp i zhgënjej njerëz këtu në Kosovë. E vërtetë. Ua, na prisnim një lajm tjetër, jo këtë për zyren, për komunitete. Edhe u zhgënjë njerëz, u hutum pak. E ditën e djelë, unë jam njësë shumë herët më gjazë. Më gjashtë, kam dalë nga shtëpia, se u dashtë me shku mi kontrolu do sola, detaje, teknike. Edhe, kom qenë e veshën, ka qenë sigur, një prej ditëve më të tofta. A dhe të ngrota një gosishtë. Dhe ngrota një gosishtë. Nuk ka qenë temperaturat, kanë qenë tepër tullëta. Edhe unë e mora kostumin që ma kishë blenë ona, për me veshë në seancë, e mora në kështu me vete. E në ndërko që kisha vesh gjinse, një pal, qizme të trasha, një kështu gjaket trash. Kur nuk kom e haru zhgënjimin në syt e taksistit kërë në kapo? Ka po në... Se, dy qërë tha, jo, a sët blor nuk ka ka, a sët nuk... E që ati i thash, që ku i kom kostumet, sët është. E ka ndalë taksin e mka përqof. Nuk e di ku është ai taksisi, kësha pas qef me... I shko mirë me më shkua i taksisi, se jam lejt me bo në store. Ka qenë shumë... Dhe dhe ma i privilegjuni në krejta të situatë, pas ka qenë taksisi. Sot është. Logaret sa pytje, po. Logaret sa pytjet janë bërë nga gazdarë në atë ku, për ta kuptuar kur dhe shpa dhe pavarësia e Kosovës. Da që atër ideja e për afërtishtë, nuk është që njerëzit e prisnin, por ne dalim një konfirmim zërto. Konfirmim nuk ka pas, jo, konfirmim nuk ka pas. Si shkën të organizimi, pra, se po flasëm për një gjarë jarë zakonisht të modhe dhe sigurisht që unë e gjelëzoj që ju keni qenë në atë krejtat organizim, dhe pëse ndihemi privilegjuar që kam qenë gazdarë dhe kam raportuar për ato ditë. Po, si ka qenë komunikimi, organizimi i krejta sajë? Ka qenë një grupë shumë i vogël i njerëzve që kanë qenë të përfshirë, edhe thënë të drejtën, si me thonë, kjo dora e majtë nuk e ka ditë që ka përbënë dora e djatë, më thonë, kanë qenë grupe të vogëllat njerëzve që kanë kryer pun të ndryshme në funksion të asaj dite, po pa e ditur njeri për tjetërin, si me thonë, unë kam qenë aji strumbullari që kam pas informatat dhe kam koordinuar të gjitha, mirë po, nuk e kanë ditë sakt. Për shambull, Filharmoninë e Kosovës, e mbaj mend, i patë në thirë në ta kemi, i patë atë thirë në ta kemi, ju patë a kërku me organizu një koncert, me pregadit një koncert. Ata nuk e dinin për çka, po gradualisht, ka dal-dale, ka dal-dale. Po për shambull, Filharmonia nuk e ka dit çka po ndodhë në kuven. Dhe më thonë, nuk është që kemi pas një trup të madhë, sepse është dashur të jemi shumë, shumë, shumë të kujdeshëm, që mos në rjedhë informacioni. Kemi qenë të friksuar, kemi pas frika tërë që mund këtë sabotaje, jo nga ne këtu, nga fëqinë tonë verior, ka pas shumë, si me tonë, ka pas tension, po të ka pas një ndjenë shumë të madhe të përgjëtsis. Unë e mbaj me end sakt se cili është mundu në mënyrën e vetë, me bo punën e vetë, mas mire në botë, edhe me dhonë jo 100%, po edhe ma shumë, që gjdo gjë atë ditë me shku vaj, me shku si gjdo atë. Dita filloj, dita djelë filloj pra në orën 6 për ju, po më ndërëso kur ka përfunduar një ditë maherët dita për ju? Jo, s'ka përfunduar, nuk e më thonë, sigurisht kam shku shumë, shumë, shumë bonë në shtëpe pas mes natës, që të sese. Ka pas shumë gjëra që është dashur, për të cilat është dashur të përkujdesemi. E atë ditë, taman, taman, nuk e kam shiu atë sa duhet. Asë kush kam përshtypjen për atyre që kam pas angazhëm, atë e kam shiu përshka këtë përgjëtsis. Përshka këtë përgjëtsis, edhe mund shiet edhe në ato incizimet e ditës pavarësis, seancës, unë të nkonë e libriti kukën, këqyrin telefon, diqka, se një të nkonë duhetin shumë gjojna, dhe është dashur që të përkujtesim që gjithë gjë përshka në rekord. Që ka kërkën Amerikanët në atë ku, po flasë para se më shpallë pavarësia, qëli ishte, cilat ishin kërkesat? Si që thash, pra është dashur që të pregatit e tereni mirë, para se, dhe më thënë, ka qenë një fushoa që ka zxatë me muaj të tërë, tash ndoshtë e kujtuot, festo me dignitet.
festo me zamër, festo me dignitet. Pra, është dashur, sigurisht, ne kemi qenë, ajo ka qenë dita ma e lumëtur për se cilin prej nesh, po është dashur që të pregaditet opinioni publik, që t'jepit kujdes shumë, që t'jemi të vëmën shumë, që mos t'kemi incidente, që sidomos jo të natyrës ndërë etnike. Po, që ishte frika që mund të existon. Ajo ka qenë një frike madhe. Edhe mund të këtë pasur inskenime, po atë ku ka qenë një angazhem shumë i madhe dhe i strukturave të sigurisë dhe i meqbe dhe partnerve tonë ndërkomtuar. Po në këtë funksion kemi qenë të angazhuar edhe me Shëbat, edhe me Britaninë e Madhe, Francën, Gjermaninë, Italinë. Nga kanë dimu shumë. Po, dhe është arritur ajo për çka kanë luftuar, kanë sakrifikuar shumë gjeneratat të tëra dhe ka ardhur pra 17 shkurti. Çka kujtoni nga ajo ditë? Më kujtoni shumë, tregova ajo e cian shesh, njerës të ftyrat e lumë të ratë, busqeshuna, kujdesi dhe dashuria që tregonin për njerë i tjetrin. Edhe sigurisht, kur më shtira emri që ta nënshkruaj deklaratën e pavarësis, ata kanë qenë hapat ma gjatë në jetën time, edhe krejt jeta më ka shku për parasysh. Qa ke kujtu në të momente? Mas shumë t'i doja. Apo, dëshmur. Mas shumë t'i mështë kujtu doja. Sakrifica që kanë bërë gjeneratat të tëra. Dhe jam djerë me shumë fatë. Unë jam njëri me shumë fatë. Që kom pas rastin. Që t'jem pjesë e kurorzimit të ndrës shëpure dhe një sakrifice shumë të madhe që e kemi bërë si popullë e si kompë. Qa më nëjshë në ato momente, dhe më dhe kur është fëtua, është thirur emri juaj, dherit e momentin e nëshkrimet, sëpse... Gjdo gjë, fëmiria, vujtjet e mija, të prindve të mi, gjyshërve, të betohem, si një film i shkurt, më ka shku në mendje, edhe mas shumë ti më shkujtu të doja e më. Mas shumë ti më shkujtu të doja e më. Edhe me njëherë, si, më thonë, pasë oancës, e kom thirë në anën, e kom thirë në anën telefon, edhe në anë, asigurisht, gjithë ishim shumë të gëzuar, edhe në anë, më tha, e tash, tha, ju e keni në turë. Tash u kry. Ne e kemi, si me thonë, borgjën historik e kemi loa, tash, ju, vazhdojni, e e cëni më tukje. Pos në anës, kush ishte personit tjetër që ja urove pavarësin? Po, gjithë aty ka, dhe më thonë, adinë sa njeri ka qenë Kosovë në atë ko, po, në anën, veç në anën e këmë thirë. Të tjerët i kam taku, se ka pas edhe në gjarje koncerte, kështu e të tjerët i kam taku. Po, nana, nana. Për pos do të se pavarësis, unë bajtë fshatë ose pak të nuk u detas për simbolin dhe më flamurin e Kosovës, himnin, të gjitha... Himni është përcaktuar më vonë, është gjithur më vonë, ndërko që flamurin është shpalosur, flamurin dhe stima është shpalosur atë ditë, edhe qështja e flamurit ka qenë një dram në vete. Pse? Sepse, do shta po e them për hirtë parë, po në fillim, komisioni atëher i formuan nga ekipi i unitetit, kështë e përzgjedhur një flamur tjetër. Mirë po, flamurin në fjallë, kështë e hartën e Kosovës dhe yjet e bashkimit evropian për rreth. Edhe kur e vërtetuam me zyrtarët e bashkimit evropian, sepse ka qenë atëherë, Zoti Solana ka qenë përfaqësues i lartë, edhe nuk po më kujtohet tash emri i ati këshilltarit, e kam dikun, edhe e thira unë në telefon i thash, a mundesh me vërtetu ta zëmë, të supozojmë që nëse një shtet e ka një kështu, a do t'ishte shkelje e të drejtave autoriale, tjera, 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 tjera. Ata e në fillim tha, jo, tha, nuk e besoj. Po prit tha ta vërtetoj për çdo rast. Si me thonë pas 10-15 minuta, është më ka thimë telefon, ndrone, ndrone, ndrone. Sepse ka shkelje të drejtave autoriale. Pas ta i rdashur të rrim bledhim sërish komisionin e kështu me ratë, e kështu me ratë. Dhe për fatin e Trim Ibrahimit që më pas... E mbaj me në Trimin e kam thiru në zyre. Po. Edhe e kam njoftu që
është përzgjedhë flamure i ti. Cili është ai kishte qenë ushtar, nëse zgabaj. Po, ushtar i UÇK-s. Ne nuk e kemi ditë atë, se kanë qenë me kode këto. Po, po. Ai kishte qenë ushtar i UÇK-s, edhe kur nuk kam e harru sa shumë i emocionuar ka qenë trimi atë natë kur e kam thirrë me njoftu edhe është dashur disa procedura. Po, po. Si shfaqje emocionin trimi? Njëherë ka qenë kam bëjtë komplet i ngrim. E pasaj e parë që ju më bëshën sytë me latë, edhe ati edhe mu. Dhe të tjerëve që edhe tash nuk e dini se po shpëtojnë pa latë dhe në këtë emision, por janë emocionet të cilat nuk mund të i kaluan shumë letë, sepse është një ngjarje e jashtëzakonshme. Po më ndërësën reagimi, sjellja e thaqit në atë ku, si ka qenë atë ditë kryeministri Kosovës? Po kryeministri thaë që është njëhet që është shumë i matën, kështu, edhe fati i ti ka qenë që ka kalu në për proceset më dha historike, Rambujeja, lufta, dhe tani pavarësia, edhe i rrinte shumë natyrshëm, pesha e historisë në bisupe, i rrinte shumë natyrshëm. Po, që ka qenë diçka që ka kërkua Belardi i mbështy se Hanca Solemne për shpallin e pavarësis, nuk e dija... Jo, s'ka mujtë mu ushtu, se Hanca, ajo ka qenë... Jo, në kuptimin, po e të regon edhe a Belardi ka tërguar publikisht për shkak se po vonuhesh shkrimi... Po, ajo pas taj ka qenë dram vitet nëse mere dhe sheh tekstin e deklaratës, e sheh që do shkrimi është i ngutur pak. Po, po, në pjesën e dytë, vërtet. Pak nga fundi, sepse edhe këto atëni është dashur, kemi mund të abëjmë vetëm ditën e fundit. Nuk kemi mujtë me bo ma herët. Edhe shiet që do shkrimit po i ngutët edhe a gjashu qëre ka punua ditë tërë ditën në zyre të natën. Edhe po ka arrit me përfundu me ko. Se, Abelardi të tërgën se povonohej dëmëna shkrimi deklaratës pavarësis edhe ka, si zgjidhje, ka përmend opcionin që të shtyrës. Jo, s'ka qenë ajo opcionin. Jo, kuptimin... Ndështë ta ka mujtë me bëshakua me dikon, po jo, nuk, si të them, deputetet kanë qenë sol. Kishte presion profesori Nimani për të ngutur, për të shkruar, sepse povonohej ndë ku, sanë se ishtë në orën. Sigurisht që po ka pas. Jemi mundu me trajtu sigurisht, me konsiderat dhe respekt, po nuk mund të shtyhej për asë një sekund një andër cilën e kemi prit me shekoj. Nuk mund të shtyhej. Po, ndërko, filloj seanca në orën 3. 3. Po. Qëka kujton nga ato momente? Më kujton, filloj seanca në orën 3, ishte e qartë që do t'a shpallin pavarësin, e mbajme e ndesollëm deklaratën në një tavullin të bukur atë që me e nënshkru të gjithë. E mbajme e në që ka pas... Një nga qështje cilat i patëm diskutua atër është a mi luan të gjitha mediat me hyja, po mi u kërkun vetën një kamerë, një fotograf, një shtyp, një... Mi po në fond, thamë, që është një gjarje shumë e madhe, dhe gazetarët duhet të jenë pjesë e shënimit të asaj ditë. Edhe në bëjmë menë shumë gazetarët. Si u gjendë Blendi Fevziu në zyra në kabinetin e kryeministrit të Kosovës? Atë pjesë nuk e di. Atë pjesë nuk e di, se unë një marë me punë. I vetëmi që ka qenë se zgaboj edhe asoshjetit presë? Po, asoshjetit presë po, ata i kemi... Si me thonë, jemi dakurdua shumë herët që ata do të apërcjellin kryeministrin atët hap pas hapje, punën e Blendit nuk e di, po e kemi mek. Po. Nuk është najdam. Jo, por është puna që edhe nëjse në faktun e kam punu në gazet, por me gjatë janë pamjet e vetmet, të cilat i ka Blendi Fevziu nga gjitha jo atmosferë dhe nga gjitha emocion që ka kapuar kryeministrin nësaj ku është emtaqen dhe vijem të teksti të cilin në fillemisht po i pësë si u vendos që është emtaqen të lezoj deklaratën e pavarësis. Ju thashe dhe në fillim që në tekst të deklaratës nuk thuat kryeministri, parlamenti, presidenti. Thuat ne të zgjedhurit e popullit. Dhe
kryeministri thua që në atë moment ishte lideri i partisë më të madhe, deputeti me më shumë të vota, dhe kjo ka qenë, si të them, arsyeja, e parë dhe më rëndësishme. Në ndërkohë që po ashtu, kryeministri në atë kohë ka pas autoritetin që të kërkoj thirrje në një seancë të jashtëzakonshme. Mirë po ka qenë thjesht për arsyet që ka qenë... A ka pas, për shumë, ndonjë kërkesë, ndonjë hezitim, për shumë, që ju ashtë më thua që mos talizoj se është kryeministri, po talizoj presidenti Republikës Kosovës. Jo, nuk ka, jo. Dëgjoj, më kam dëgju shumë gojdhana e rëfime, mirë po ka pas një koordinim shumë të mirë atë botë mes presidentit Sejdiu, kryeministrit Thaçi, kryeparlamentarit Krasniqi, edhe se cili e ka pas një rol, kryeministri e ka lecuar, e ka shpall pavarësin, presidenti ka qenë i pari që ka bën firmën, edhe sigurisht krye parlamentare ka komuniku rezultatin e votimit. Po jo, nuk është që ka pas nëj, sincerisht po të them, e kom pa, jo vetëm kryeministri thua që i cili ka pas barën matë madhe, po të gjithë barëcit e institucioneve në atë ko, e kam pa që po e ndjejnë pishën e historisë në bisupe, edhe kanë qenë shumë kujdesshëm, edhe shumë korekt, edhe shumë bashkëpunues. Edhe këtë pishë kanë pasur atë deputet të Kuvendit të Kosovës, si dukëshin atë ditë deputetet? Ma të bukur se kërë. Më dashur se kërë. Më dashur se kërë. U haruan atë ndasit politikë, sepse që kemi parë një përqafim që se kemi parë kur më në Kuvendin e Kosovës. Është e vërtit, edhe është e natyrshme, se është ditë e veçantë, edhe është e natyrshme që ajo dashuri nuk do të zgjaste për gjithmonë, mirë po, unë shpresoj që, se është një gjë është e vërtit që diskursi publik në vitet e fundit në Kosovë është bërë shumë toksik, është ambienti publik është kontaminu temose me shumë urrejtje, me shumë plasaritje, shpesherë dhe të panevojshme, shpesherë dhe të egzageruara. E këto jenë, si me thonë, ato kanë qenë dite arta, kur ne kemi punu bashkë. Se nuk ka qenë vetëm dokumenti dita e pavarësisë, po ka qenë miratimi kushtetutës, ligjeve të para bazike, e kështu me radhe. Si ka qenë dita e parë pas shpallës e pavarësisë e Kosovës? Si një andër që po vazhdojnë. Si një andër që po vazhdojnë edhe unë, kam qenë shumë ngarkuar në atë periudhë me komunikime me gazetarët huaj, ka pas shumë interesim, edhe më kujtohet, atë të një po i prisnim njohjet, ishte si përdo në angthi i njohjeve. Dhe sigurisht që ne dinim që shëbohat të të na njëni, e Gjermania, e Franca, e Mbretëria, e Bashkuar, njërpo, një lojë sikur se për datën e pavarësis, kishim nevoj për me po të shkruar, të konfirmu, zezë në të bardhë. Edhe në bëjme anë, unë kam qenë në lidhje të drejtë për drejtë me BBC-in, edhe për më edhe gazetuarja nga studio për më pytë për ditë, për, të më thonë, për ditën e pavarësis, për pritjet e Kosovës e tjera, për njohjet, edhe gjatë intervistës, po më thëta, zonja që toa, ku më duhet t'ju rrini në lidhje, mirë po, duhet me ndërprej bisedën, e vazhdojme pas, sepse kemi një lidhje, presidenti Bush, atë ko ka qenë diku në Afrikë, në një vizit, si president, edhe tha, kemi presidenti Bush ka dhënë një deklarat për Kosovën. Edhe unë, e kom dëgju live nga studio e BBC-s njohjen që në e bëni presidenti Bush përkatësisht shtetet e bashkuara të Amerikës edhe di që më kanë shku lëtë transmitim live kështu lëtë gëzimi se ju vu vula pavarësis. Para prakisht, ishën disa njohje mirë, po njohje nga shtetet e bashkuara të Amerikës ishte... Jo, ka edhe kjo pjesë ka qenë e organizuar. Nuk ka ndodhur asgjë rasisht. Dhe dinim që shëboja nuk do ishte
formalisht e para, për shumë arsye, mirë po, ishte e qarë që shë bëha, do t'na njëhnin. Mirë po, ishte shumë e këndshme me dëgju me bash, edhe me po në sy. Po, edhe me qajt në të momente. Po. Live në BBC. Live në BBC. Në këtë ja ka qajt, po, existon dikon, po, në tuna me gjithë. Po. Se jemi ka funi, por t'ju pysë për ato momentet kër u shpallë pavarësia e Kosovës, në kuvendin e Kosovës, u lexuat deklarata pavarësisë, përfundoi gjithçka, ju u kthyet në kryeministri, apo si shkoi ajo pjesë? Jo, ka pasur aktivitet tër ditën, ka qenë, do më thonë, pas seancës, ka qenë një borni, edhe ajo, do më thonë, fisin, shumë Ismaili e thira në zyre dhe thash, fis, aje, po ma prezentan atë obeliskun edhe thash, dhe gjo, po i kështë bërë qyrët kuqe. E në nuk që unë e dija që flamurit do t'ishtë me njëra tjera, thash, kam një ide. Thash, ndoshtë ta ma mirë është me ndru në gjyrën, e thash, ma vunë ki me kuptu pse, po e kaltër edhe e verëth do të dominoj, e fise e kuptoj, sigurisht, pam pyt, e kuptoj për çka është fjalla. Po, ka qenë ajo, pas e ka qenë koncerti i Filharmonisë, pas e ka qenë koncerti në Shesh, pas e kanë qenë fishek zjartë, pas e unë kom përfundu me miq. Përfundu që ke përfundu në spital. Jo. Pas nga ljua dhe nga... Jo. Përfundu atë me miq, në? Në, dhe roda më duket ka qenë. A, po ka qenë e famshme të dhe roda. Dhe festua dhere, në? Ta shumë po pytë. O shumë gjatë kemi festu. Ka qenë fest, pa fond. Edhe një gëzim shumë i madhë. Edhe ishim të dehun nga gëzime, jo nga alkoholi. Dhe ku të nesëmën, ju preste një ditë e re, në pritje... Po, tash, ishte një andër që po vazhdan, të andra. Edhe mrekullit e tjera vene si njohjet, shtetja e muatë ndërkomtare që morëm atë ditë. Për fund, po i pjus për një deklaratë një deputeti televizijës vetëmëndosë, Zotë Zypa, ka thënë që ka qenë ngoqëm shpallë e pavarësisë e Kosovës, dhe është bërë nga personi i gabuar. A keni ndo një koment? Pse më marrë me Zotin Zypa, jo. Ndjej vetëm keqardhje. Ndjej vetëm keqardhje. Jo, ajo, nëse diçka ka qenë evonuar. Edhe nga personi që ka qenë përpasusi më legjitim i popullit Kosovës atë ku. Vlorën, falenderoj shumë që ishe në emisionin fundit. Falenderit.